ACTV, televizioni lider për të gjithë shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me transmetime e programe në të gjitha platformat digitale. Tashmë edhe në mediat sociale. Në çdo kohë në shërbimin tuaj, me profesionalizëm, integritet dhe respekt. ACTV, lider I mediave shqiptare në Amerikë. Për më shumë informacione, ju lutem, kontaktoni stafin e Albanian Community TV në numrin e telefonit 855-764-2288.